Eksperti i sigurisë Drizan Shala në një prononcim dhënë për gazetën Bota Sot, thotë se amendamenti i paraqitur nga kongresisti republikan amerikan Brian Mast në Kongresin e SHBA-s, i cili synon ta vendosë anëtarësimin e Kosovës në NATO si një nga prioritetet kryesore të politikës amerikane në Ballkanin Perëndimor, është një zhvillim i madh që bart një sërë mesazhesh të rëndësishme për të gjitha palët e përfshira në rajon dhe më gjerë. Sipas tij, ky propozim nuk është vetëm një akt politik i brendshëm amerikan, por një sinjal strategjik që kërkon me rrethanat aktuale gjeopolitike, ku rivaliteti mes Perëndimit dhe fuqive të tjera si Rusia dhe Kina po thellohet edhe në hapësirat e vogla siç është Ballkani. Së pari, ky amendament është një afirmim i qartë i rolit të SHBA-së si garantues i shtetësisë dhe sigurisë së Kosovës, që nga ndërhyrja e NATO-s në vitin 1999 e deri te shpallja e pavarësisë dhe proceset e mëvonshme të njohjes ndërkombëtare, SHBA ka qenë sponsori dhe mbrojtësi kryesor i Kosovës. Vendosja e anëtarësimit në NATO si prioritet politik i Uashingtonit për Ballkanin Perëndimor tregon se amerikanët janë të gatshëm të kalojnë nga faza e mbështetjes diplomatike në fazën e angazhimit strategjik të drejtpërdrejtë, duke synuar të fusin Kosovën në zemër të arkitekturës së sigurisë perëndimore, shprehet Shala. Së dyti, ai thotë se ky hap bart mesazhe të qarta për Serbinë dhe për politikën e saj të dyfishtë. Beogradi ka tentuar në vitet e fundit të balancojë mes integrimit europian dhe lidhjeve të forta me Moskën dhe Pekinin, duke përdorur çështjen e Kosovës si kartë presioni. Një përkushtim i hapur i SHBA-së për anëtarësimin e Kosovës në NATO i dërgon Serbisë sinjalin se rruga e neutralitetit ushtarak, nëse përdoret për të bllokuar konsolidimin e Kosovës, nuk do të tolerohet nga Perëndimi. Ky është një paralajmërim se Beogradi duhet të bëjë zgjedhje më të qarta strategjike dhe se çdo tentativë për ta instrumentalizuar tensionin në veri të Kosovës do të përballet me një përgjigje të shtuar amerikane. Së treti, për Kosovën vetë, ky është një moment i artë dhe një sfidë e madhe njëkohësisht. Një amendament i tillë rrit pritshmëritë që Prishtina të tregojë pjekuri institucionale, të avancojë reformat në fushën e sundimit të ligjit, të garantojë respektin e të drejtave të komuniteteve dhe të dëshmojë profesionalizëm të plotë në fushën e sigurisë. Mbështetja amerikane për anëtarësimin në NATO nuk është vetëm një dhuratë, por një përgjegjësi që kërkon përkushtim nga ana e Kosovës për të përmbushur standardet e aleancës dhe për të treguar se është faktor stabiliteti dhe jo prodhues tensioni, shpjegon eksperti Shala. Më tej ai thotë se ky amendament është edhe një sfidë e hapur për vetë NATO-n dhe BE-n. Anëtarësimi i Kosovës në NATO kërkon konsensus unanim të 32 shteteve anëtare, përfshirë pesë vende që ende nuk e njohin pavarësinë e saj. Duke e vendosur këtë çështje si prioritet, SHBA praktikisht po e shtyn NATO-n dhe BE-n që të ballafaqojnë me një seriozitet këtë pengesë, duke i vënë përpara përgjegjësive ato shtete që deri tani kanë shmangur një pozicion të qartë. Ky është një test për unanimitet transatlantik dhe për aftësinë e Perëndimit që të projektojë koherencë strategjike në një rajon që historikisht ka qenë terren rivalitetit, nënvizon Shala, sipas të cilit ky zhvillim është një sinjal i fuqishëm edhe për Rusinë dhe Kinën, të cilat kanë investuar në rritjen e ndikimit të tyre në Beograd. Rusia ka përdorur Serbinë si platformë për ndikim politik, kulturor dhe mediatik në rajon, ndërsa Kina, përmes investimeve ekonomike, ka kërkuar të sigurojë praninë e saj strategjike. Një përkushtim amerikan për integrimin e Kosovës në NATO e kufizon këtë hapësirë manovrimi dhe e forcon mesazhin se Ballkani Perëndimor është pjesë e pandashme e rendit perëndimor. Ky është një lloj paralajmërimi i ftohtë që SHBA nuk ka ndërmend ta lejojë krijimin e vakumit gjeopolitik në rajon. Në planin e brendshëm amerikan, ky amendament reflekton edhe ndikimin e lobit shqiptar dhe mbështetjen e vazhdueshme të një pjese të madhe të kongresistëve për çështjen e Kosovës. Kjo tregon se Kosova vazhdon të ketë një vend të veçantë në politikën e jashtme amerikane dhe se nuk trajtohet thjesht si një çështje periferike, por si një pjesë e strategjisë më të gjerë për sigurinë e Europës, thekson Shala. Për fund, ai shprehet se ky amendament për Kosovën është një mundësi historike për të përshpejtuar integrimin në strukturat perëndimore. Në përmbledhje, ky amendament është një hap politik me peshë të madhe, i cili, nëse miratohet, mund të ndryshojë ekuilibrat në Ballkan dhe të forcojë konsolidimin e rendit euroatlantik në rajon. Për Kosovën është një mundësi historike për të përshpejtuar integrimin në strukturat perëndimore, por edhe një test për aftësinë e saj për të qenë e besueshme dhe e përgatitur për përgjegjësitë që sjell anëtarësimi në NATO. Për Serbinë është një paralajmërim i qartë për të rishikuar politikën e saj të neutralitetit. Për NATO-n është një provë uniteti ndërsa për Rusinë dhe Kinën ky është një sinjal se SHBA-ja po rimerr me seriozitet skenën e Ballkanit Perëndimor, duke e konsideruar këtë hapësirë si pjesë të pandashme të rendit të saj strategjik global, përfundon eksperti Drizan Shala. Kujtojmë se kongresisti republikan amerikan Brian Mast ka paraqitur një amendament në Kongresin e SHBA-s i cili synon vendosjen e anëtarësimit të Kosovës në NATO si një nga prioritetet kryesore të politikës amerikane në Ballkanin Perëndimor.